بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يبين حمد الله تعالى السور أشتوسيش مرتناي جل جلاله وتقدست أسماؤه. Selamat ja dërgoj Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë edhe sot me lejen e Allahut të rrethuar shpjegimet nga komentimi i Kur'anit famulart, që është dersi 50 me radhë, që neve kemi bërë tek ajeti 114 i surës Al-Baqara, që në dersin e kaluar Allahu i lartësuar na tregoi rreth pretendimeve dhe iluzioneve të tharëve të librit, se si ata pretendonin që vetëm ata do hyjnë në xhenet dhe jo të tjerët, dhe gjithashtu na tregoi për polemikat të cilat i kishin mes veti duke e mohuar njëri tjetrit librin dhe duke i mohuar njëri tjetrit pejgamberët përkatës të cilët Allahu xhalla wa ala i kishte dërguar para ardhes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dërsa sot do të shpjegojmë vetëm këtë ajet, pra ajetin 114, ku Allahu xhalla wa ala thotë: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. الله جل جلاله në këtë ajet dashur vëllezër thot: e kush është më zullumçar, më i padrejt, më mizor se ai i cili në xhamitë e Allahut pengohet të përmendet emri i tij dhe përpiqet t'i shkatroj ato, përpiqet pra t'i shkatroj xhamiat, ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, ata e udhës ka qenë që të futen në to respektues dhe jo rënues, thot Zoti xhalla xhalaluhu, lahum fi dunya khizyun, kanë në dynja poshtrim ky lloj i njerëzve, o fil akhirati adhabun adhim, dërsa në botën tjetër kanë dënim të rënd. Pra Allahu xhalla xhalaluhu në këtë ajet na tregon dhe na thotë që nuk ka njeri më i padrejt se sa ai i cili i pengon besimtarët që të përmendet Allahu në xhami. Pra nuk ka njeri më zullumçar se ai i cili i pengon besimtarët që të futen në xhami dhe të bëjnë ibadet. Të dashur vëllezër, fjala zullum, definicioni i zullumit është wad'u shay'i fi ghayri mawdi'ihi, me vendos një gjë jo në vendin e duhur. Kjo është definicioni i zullumit, i padrejtësisë. Me vendos një çështje jo në vendin e duhur. E kundërta e kujt është zullumi? A kena mësu? E urtësisë. Urtësia është, çka kemi thonë? Urtësia është vendosja e një çështje në vendin e duhur. Definicioni i urtësisë. Hikmeti është vendosja e një çështye në vendin e duhur. E zullumi është vendosja e një çështje jo në vendin e duhur. Kjo është zullum, është padrejtësi. E nuk ka njeri më të padrejt, më zullumçar, më i poshtër se sa ai i cili i pengon besimtarët që të futen në xhami dhe të bëhen pjesë e atyre njerëzve të cilët nuk i lanë besimtarët që të përmendet Allahu xhalla xhalaluhu në xhamiat e tij. Fjala mesajid që Allahu xhalla wa ala e ka prunë këtë ajet është shums. Njësi mesajid është mesjid. Çka është mesjid? Mesjid të dashur vëllezër është huwa kullu mawdi'in ubida Allahu fi. O çdo vend të cilën është adhuruar Allahu azza wa jall quhet mesjid. Fjala mesjid rrjedh nga fjala sajada, sejdë. Folja sajada, me ran sejdë. Për këtë arsye, el mesjid është emri i vendit në të cilët i bëhet sejdë Allahut. Pra el mesjid, domethënia el mesjid ose xhami që ne përkthejmë, është emër i një vendi në të cilën i bëhet sejdë Allahu xhalla xhalaluhu. Pra gjuha arabe është e lidhur njëra me tjetrën. Sikurse fjala mejlis. Fjala mejlis
është një vend ku ulen njerëzit edhe bisedojnë edhe rinë. Rrjedh nga fjala folja sejede, gjelese. Gjelese do të thotë më ul. E mejlis është emri i një vendi ku ulen njerëzit. Ose emri menzil i thojnë shtëpis. Rrjedh nga fjala nezele. Nezele është me zbrit me një vend, për me qëndru. E fjala menzil është emri i një vendi ku njeriu zbret për të jetu. Pra fjala mesjid është njëjë si fjalës mesajid, ku Allahu Jalla wa Ala ka prua në formën e përgjithshme. Çdo xhami që pengohet, që të përmendet Allahu Jalla wa Ala, ai njeriu është zullumçari më i madh në tokë. Sepse mesjid do të thotë një vend ku i bëhet sejdë Allahut Azza wa Jalla, dhe janë vendet më të dashura të Zotit. Janë vendet më të dashura të Zotit. Dashur vëllezër, ulema e Islamit e kanë diskutuar për kënd ka zbrit ky ajet. Cili është shkaku i zbritjes së ajetit? Ulema e Islamit kanë thonë janë dy versione, të cilat i kanë komentuar tefsirologët, se për cilin shkak është zbrit ajeti. Transmetohet prej Al-Aufit në tefsirin e tij nga Abdullah ibn Abbas, që thotë është për qëllim të krishterët. Janë të për qëllim të krishterët, të cilët i kanë pegu besimtarët që të futen në Mesjidul Aqsa me i bë ibadet Allahut Azza wa Jalla. Dërsa Qatada thotë është për qëllim Bukhtenasir, i cili Bukhtenasir ka qenë mushrik nga Babilonia, i cili ka shku dhe e ka rënu Mesjidul Aqsaën, e ka prish Mesjidul Aqsa'n dhe e ka bë vend që i ka hudh mbetyrinat me ndihmën e krishterëve që kanë qenë atë kohë, për shkak se Beni Israelet, pasues të Musait, i bënin ibadet Zotit në Mesjidul Aqsa, dhe inatet që i kishin mes veti e kanë shfrytzuar që të prishet Mesjidul Aqsaja, dhe për këtë Allahu Jalla wa Ala ja thotë, si ju pretendoni që me qenë veç ju në xhenet, kur ju i pengoni besimtarët me i bë ibadet Allahut në xhami, e kjo është zullumi më i madh. Padrejtësia më e madhe. Dërsa Ibn Gjeriri, rahmetullah alej, për ulemave të mëdhenj të Islamit, gjithashtu edhe Ibn Kathiri e bën që kjo është mendimi më i saktë, thotë se ka zbrit për mushrikët e Mekës. Sepse Allahu Jalla wa Ala në ajetet paraprake i çorton jehudët dhe të krishterët dhe i tregon devijimet dhe gabimet e tyre, për kitasi me thënjet e tyre se vetëm ata do të hyjnë në xhenet. Dhe në këtë ajet i çorton mushrikët e Mekës dhe ju tregon se ju e pengut Resulullah sallallahu alaihi wasallam të futet në Mesjidul Haram në Hudejbije, marrëveshja e Hudejbiyes, kur Resulullah sallallahu alaihi wasallam niset prej Medinës dhe me shku dhe me bë umre, dhe mushrikët i dalin në rrugë dhe nuk e lanë të hyjnë në Mesjidul Haram. E Allah azza wa jall thot pastaj: "Wa man adlamu mimman mana'a masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu." A ka njeri më mizër dhe më padrejtësi dhe më i keq dhe më zullumçar se ai që në xhamiat Allahut pengohen njerëzit besimtarët për ta përmend emrin e Zotit xhalla xhelal. Pra, Ibn Kathiri thotë ky është mendimi më i saktë inshallah taala, për arsye se thotë mushrikët e Mekës e kanë penguar Resulullah dhe besimtarët që të futen në Mesjidul Haram në Kabe, që të bëjnë umre dhe janë detyruar që me hek ihramin e Hudejbije, me i thirr kurbanat dhe me pagu fidjen dhe me u kthye në Medinë. E Allahu Jalla wa Ala pastaj në ajete tjera thot: "Wa ma lahum an la yu'adhibuhum Allahu wa hum yasudduna 'anil Masjidil Haram wa ma kanu awliya'ah in awliya'uhu illa al-muttaquna walakinna aktharuhum la ya'lamun." Thot Allahu për mushrikët, si mos t'i dënoi Allahu Azza wa Jall ata kur i penguan besimtarët që të futen në Mesjidul Haram ta kryejnë umrën, e të cilët nuk ishin mbikëqyrës të Mesjidul Haramit, për arsye se thot Allahu mbikëqyrës të xhamisë janë të devotshmit, mirë po shumica e njerëzve nuk e dinë. Gjithashtu thot në ajetin tjetër: "Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah." Nuk është e udhës që mushrikët të mbikëqyrin xhamiat e Zotit. Nuk është e udhës që një njeri i cili se beson Allahut mirët me xhami, dhe ai të jetë mbikëqyrës i xhamiave. Pastaj thot Zoti: "Shahidina ala anfusihim bil kufr."
duke dëshmu vetë ata që janë mohues të Allahut dhe të pejgamberit e tij. Ulaika habitat a'maluhum wa fil nari hum khalidun. Këtyre njerëzve thot Zoti ju kanë shkatruar veprat e tyre dhe do të jenë në xhenem përgjithmonë. E kush o Zot janë ata që do të mbikëqyr xhamiat? Thot Allahu azza wa jall, inma ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Ata që i mbikëqyrin xhamiat e Zotit janë besimtarët të cilët e besojnë Allahun, e besojnë ditën e gjykimit, e falin namazin, e dhanë zakatin, edhe nuk i kanë frikë askujt tjetër përveç Allahu xhalla xjalaluhu. Këta janë të udhëzuarit në rrugën e drejtë. Këta janë ata që duhet më marrë me xhamiat. Këta janë mbikëqyrësit e xhamiave. Këta janë mbikëqyrësit e xhamiave. E jo mushrikët e cilët e kanë penguar Resulullah sallallahu alaihi wasallam që të futet në Mesjidul Haram, Edhe zakonisht tek ne, fatkeqësisht se tema e lidh temën pse tefsirolog se kanë komentuar këtë pjesë në këtë formë, po zakonisht tek ne në për shumë vende janë ata që s'falen fare hiç për zihen xhami. Hiç fare nuk falen, as ja kanë haber dinit Zotit. Ai përzihet për xhami, kush më fut imam, kush më fut muezzin, çka më bën në xhami e kështu me radhë. Ndërsa Allah azza wa jall po thot, inma ya'muru masajid Allah. Ata që mirën me xhamiat e Zotit, me mbikëqyrjen e tyre, janë njerëz që besojnë Allahun dhe kem thënë, kur vjen fjala e beson Allahun i ka për qëllim 5 shtyllat e Islamit dhe 6 shtyllat e imanit. Pra është praktikues i fesë. Ai duhet më u marr me mbikëqyrjen e xhamisë. Dhe me gjërat të cilat cilën rreth xhamisë, dhe jo një pianet si jashtë xhamisë atje më përzi për xhami. Ose një mushrik, një pabesimtar fare hiç, dhe me tregu ty se çka duhet me ligjeru në xhami, çka duhet me shpjegu në xhami, se hoxha është i shtir apo s'është i shtir kështu me radhë. Pra, Allahu xhalla wa ala pi çorton mushrik, pi thot, jo, po pretendoni që jeni duke mbikëqyr çabën, mirë po, jeni duke e shkatruar. Wa sa'a fi kharabiha, edhe është duke e shkatruar xhamin e Zotit. Ibn Kathiri e bën një fjalë shumë të bukur. Sepse ka për ulemave që thonë, mendimi i parë është sepse të krishterët për Mesjidul Aqsa në fjala. Mirë po Ibn Kathiri thotë, a ka më shkatrim për xhamin dhe për çabën se sa më nxjerr pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për aty. A ka më shkatrim për Mesjidul Haramin për çabën se sa që mund nxjerr pejgamberi i Zotit për aty dhe sahabët e Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe më u vendos 360 putna dhe në vend që të përmendet Allahu xhalla wa ala dhe t'i bëhet ibadet Zotit, i është bërë ibadet shirk Zotit, i është bërë ibadet putnave. Pra nuk ka më zullum dhe më padrejtësi se sa me u largu xhamisë qëllimin në të cilën është ndërtuar e Allahu xhalla wa ala xhamit i ka ndërtuar për me i bë ibadet atyre. Allah azza wa jalla thot ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Këta thot nuk është dasht që të futen në to vetëse duke qenë respektues dhe jo rënues. Këta jetë Allahu azza wa jall na paralajmëron për shtirimin e Mekës. Sepse në këtë ajet Allah azza wa jall i thot Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që kur ta çlirojsh Mekën, ma mushrikët nuk guxojnë që të bëjnë tavaf rreth Çabës. Sepse llogaritët atë shumë i ka mashtruar shejtani alayhi la'natullah, saqë mushrikët atë çka ju kanë mbet nga feja e Ibrahimit alayhis salam kanë bërë tavaf të zhveshur rreth Çabës. Të zhveshur. Për arsye se shejtani i ka mashtruar dhe ju ka thonë, ja duni mi pas teshat e Kurejshve, sepse ata janë populli i zgjedhur i Zotit. Domethënë sipas tyne, ja duni mi pas teshat e tyne, ja me i ble prej tyne, ja du të mi marr me shira prej tyne, ja duni me bë tavaf zhveshur, sepse teshat e juve nuk vlen, janë të ndyta. Domethënë ka pas njerëz që kanë bërë tavaf të zhveshur. E Allahu xhalla wa ala i ka thonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam që kur të futesh në Mekë dhe ta çlirojsh Mekën, mos t'i lash mushrikët me bë tavaf. Ashtu siç kanë bërë. As hax. Dhe thot Zoti xhalla xhalaluhu, ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najas. O ju të cilët keni besuar. Mushrikët janë najas, janë të papastër. Janë të papastër.
Fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da 'amihim hadha. Dhe mos t'i afrohen më Mesjidul Haramit Qabës pas këtij viti. Mos t'i afrohen më kurrë. Mos hyjnë në ta. Edhe është ndaluar mushrikët që të futen në xhami, nga ky ajet, gjithashtu ajeti që ne jemi duke shpjeguar, Imam Kurtubiu thotë, është ndaluar që mushrikët të futen brenda xhamisë, gjithashtu edhe pabesimtarët të futen brenda xhamisë nga ky ajet sepse janë nejis, janë të papastër. Dhe për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ka dërguar Abu Bekrin radhiyallahu ta'ala anhu në vitin e 9 të hijretit të bëj haxh, atko kanë qenë edhe duke bërë edhe mushrikët haxh, pastaj i zbresin ajetet e Kur'anit dhe e dërgon Aliun radhiyallahu ta'ala anhu dhe i thotë, mas sodit në vitin tjetër s'ka më mushrikët me bë haxh, s'ka më mushrik me bë tavaf, ja duhet me qenë musliman, ja nuk mundet me u fut më në Kabe vetëm se muslimani, vetëm se besimtari, vetëm se ai i cili bën tauhid Allah azza wa jall dhe jo mushriki dhe jo pa besimtari. Ky ajet të dashur vëllezër që jemi duke shpjeguar ka disa domethënie të rëndësishme, disa dobi shumë të rëndësishme. E para, prishja e xhamis mundet me qenë në dy forma. Prishje fizike, prishja e xhamis mund me qenë prishje fizike, sikurse që ka ndodhur me Bukhtanasa që e ka prish Mesjidul Aqsa. Sikurse që ka ndodhur në shumë vende islame që i kanë prish xhamiat. Sikurse në Greqi që i kanë prish xhamiat që kanë qenë të muslimanëve, ose sikurse në Serbi që i kanë prish xhamiat të cilat kanë qenë të muslimanëve, ose sikurse në Shqipëri në kohën e Enver Hoxhës, i cili hala është video e atij të shkretit i cili e prish xhamin e Zotit xhallal xhelaluhu me zvet për ta, formë fizike i kanë prish xhamiat e këta janë njerëzit më zullumçar, njerëzit më të padrejt, njerëzit më të poshtër, njerëzit që kanë dënim te Allahu xhallahu ala në dynjë para se me shku në ahiret. Sepse zullumi është prej gjunaheve që Allahu xhallahu ala ja vjen dënimin robit në dynjë para se me shku në ahiret. Kur i bëhet padrejtësie robit të thjesht e lëra më të prishet një xhami e Zotit xhallahu ala. Pra janë prish xhamiat e Zotit në fizike. Edhe në mënyrë qëllimore, me ja largu xhamis esencën për të cilën është ndërtuar. Esenca për të cilën është ndërtuar xhamia është me i bëj ibadet Allahut. Me i bëj ibadet Allahut xhallahu xhelaluhu. Me njësu Allahun e lartësuar. Me i bëj tauhid Zotit, me i bëj tasbih, me fal namaz, me lexu Kur'an, me shpjegu librin e Zotit, me i thirr të tjerët në fenë e Zotit. Kjo është qëllimi i xhamisë. Në qoftë se i largohet kjo xhamis, atëherë i ngjasojmë mushrikëve të Mekës të cilët ja kanë largu qëllimin Qabës të cilën e ka pas. E ka pas për më njësu Zoti, me i bëj ibadet Allahut, ata e kanë pegu Resulullah dhe sahabët e tij dhe e kanë bush me putna dhe e kanë bush me gjëra të cilat si takojnë xhamis, ose me nacionalizma të ndryshëm në kohën bashkëkohore. Me bë domethënë xhamin të në një nacionaliteti të caktuar. Kjo nuk lejohet, sepse s'është qëllimi i xhamisë ky. Sepse xhamia është universale, i takon të gjithë njerëzve, të gjithë muslimanëve, pa marrë parasysh ngjyrën e tij, pamjen e tij, nacionalitetin e tij. Xhamia i bashkon besimtarët dhe nuk i përçan besimtarët. Imam Kurtubiu thotë, xhamia është aq e rëndësishme saqë thotë njeriu ka mundësi që ta ndërtojë një xhami në vendin e tij privat. Ka mundësi që njeriu, besimtari, me ndërtu një xhami në shtëpinë vet. Ka bërë sa dush e ndërton një xhami në shtëpinë vet. Edhe fal namaz. Këtë në rregull. Në moment thotë që i hap dyrt me u fal besimtarën ta, nuk është më xhamia e tij. Nuk është më pronë privat. Është pronë e këtë besimtar. Edhe nëse është ndërtuar në pronën e tij private, sepse është min mesajidillah. Është për xhamive të Zotit, pastaj e cila i bëhet ibadet Allah dhe i bëhet sejdë Zotit dhe është e përgjithshme. Nuk është më private. Për arsye se xhamia është mi mbledh besimtarët. Ti mundesh me pas një kënd ku falesh të shtëpia jote. Ose një qoshe që ndërtuar një ndërtesë e vogël me bëj ibadet. Në moment që ja vlejan besimtarëve të futen dhe të falen të, nuk është më jotja. Largohet pronësia nga ti. Për arsye se ju takon të gjithë besimtarëve, të gjithë muslimanëve të cilët e falin namazin. Gjithashtu, Imam Kurtubiu thotë, nga kjo ajet kuptojmë që nuk lejohet që ti ndalojmë gratë në faljen e namazit në xhami. Është haram, sepse na rrok ky ajet
ومن أظلم ممن منع مساجد الله. Në rrugë kjo ajet, a ka më zullumçar se ai I cili I pengon besimtarët që t'i bëjnë ibadet Allahut në xhami. Pra nuk lejohet pengesa e grave, mi thon dikush po do gruaja po do më shku në xhami me fal namaz, edhe ti mi thon jo nuk bën ti më shku në xhami. Nuk lejohet. Imam Kurtubiu nga ky ajet sepse të rrok ky ajet dhe bësh për njerëzve zullumçar dhe bësh për njerëzve të padrejtë të cilët I ndalon besimtarët që shkojnë në xhami dhe t'i bëjnë ibadet Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu thot edhe për haxh. Gjithashtu nga ky ajet kuptojmë të dashur vëllezër që nuk lejohet shitja e xhamisë. Lejohet. Nuk lejohet prishja e xhamisë. Nuk lejohet mos funksionimi I xhamisë, më bë shkak që një xhami mos më qenë funksionale. Më bë ti shkak të rrok ky ajet që njeriu më zullumçar dhe më I padrejtë në tokë. Gjithashtu thot Imam Kurtubiu rahmetullah alej, nuk lejohet ndërtimi I ndonjë xhamie tjetër afër xhamisë. Në mënyrë që të bën përçarje mesin e muslimanëve, ti ndaj xhamatin e muslimanëve. Thot nuk lejohet kurse që të ndërtohet ndonjë xhami afër ndonjë xhamie që ka qenë. Përkundrazi thot obligohet për prisi që të prishet xhamia e dytë. Sepse qëllimi është që në to më bëj ibadet dhe më bëj përçarje. Qëllimi është që në xhami me bëj ibadet, me madhnu Allahun xhalla wa ala, me bëj tasbih, jo me bëj përçarje, jo me bën dasi mes xhamateve. Për këtë Imam Kurtubiu thot, nuk lejohet që në një xhami të jenë dy imama. Nuk lejohet thot që në një xhami të jenë dy xhamate. Njerë falet njëri, tani falet tjetri, tani falet njëri, tani falet tjetri. Për arsye se ky ajet na tregon që xhamia është me I bashku njerëzit, me I bëj ibadet Allahut xhalla xjalaluhu dhe mos më bë prej atyre që bëjmë fitne dhe I largojmë njerëzit nga xhamia dhe ja largojmë qëllimin e xhamisë. Për të cilin është ndërtu, e qëllimi për të cilin janë ndërtu xhamiat. Është ibadeti ndaj Zotit xhalla wa ala dhe jo diçka tjetër. Adhurimi dhe madhimi I Allah, për ndryshe në rrok e ajet, a ka njerëz më zullumçar, më mizor, më të poshtër se sa ata që në xhamiat e Allahut pengojnë që të përmendet emri I Tij. Në rrok e ajet. Wallahi, me ndëgju këtë ajet të Kur'anit disa njerëz të cilët mirën me mbikëqyrjen e xhamiave. Wallahi kishim ja pas dro Allahut azza wa jall. Kishim pas kujdes të veçantë ndaj xhamiave. Për arsye se janë vendi ku Allah azza wa jall më së shumti I don dhe vendi ku më së shumti Allahu xhalla wa ala e urrejnë janë tregjet. E vendi më së shumti që I don Allahu janë xhamiat për arsye se I bëhet ibadet Allah. Dhe dobia tjetër dhe fundi dashur vëllezër, e shohëm se çfarë vlere ka namazi në Islam. Çfarë vlere ka namazi me xhamat në Islam. Allahu xhalla wa ala e ka cilësu një njeri që e pengon një namazlit, shkojnë në xhami me fal namaz me xhamat, zullumçarin më të madh në dynjë. Zullumçari më I madh në dynjë, më I madh se sa ai që bën zina, më I madh se sa ai që domethën pin alkool, më I madh se ai I cili bën bizhoz, më I madh se ai I cili domethën të gjitha harame të tjera. Janë shumë të lehta në krahasim me ato që I pengon njerëzit me shku në xhami me fal namazin me xhamat. Nuk ka më zullumçar të Zotit. Se sa ai I cili bëhet shkak që muslimanët mos me mujt me shku me fal namazin me xhamat. Çfarë vlerë ka namazi me xhamat të dashur vëllezër? Namazi me xhamat ka vlerë të madhe. Saqë një namaz është 27 me 1 në shtëpi. Në një rivajet tjetër 25 me 1. Për arsye se namazi me xhamat I bashkon muslimanët. E socializon muslimanin. Bëhet që të jetë pjesë e shoqërisë muslimane. Të kyçet në shoqëri, të bashkohet me njerëz, të përzihet me njerëz, të shoh mendimet e të tjerëve, të merr ide nga të tjerët, të bashkohet me vëllezërit e tij musliman, të ketë sevap. Edhe sevapi I tij është shumë më I madh se më fal në shtëpi. Për këtë ai që I pengon njerëzit me shku në xhami është zullumçari më I madh. Është zullumçari më I madh dhe më I padrejtë tek Zoti xhalla xjalaluhu dhe Allah subhanahu wa taala thot pastaj lahum fi dunya khizyun wa fil akhirati adhabun adhim. Në dynjë këta kanë poshtrim këta njerëz, do t'i poshtrojë Allah azza wa jall. Andaj merrin rregull. Çdo kush që I pengon xhamiat e Zotit, çdo njeri që bëhet shkak me I pengu në xhamiat e Zotit,
nuk vdes pa e poshtruar Allah azza wa jall në dynjë. Nuk vdes. Pa e poshtruar Allahu xhalla wa ala në dynjë, pastaj kur shkon te Zoti ditën e gjykimit me dënurat. Qysh i ka poshtruar Allah azza wa jall mushrikët e Mekës? I ka shliruar Allah azza wa jall Mekën, janë poshtruar, nuk janë lanë më që të bëjnë tavaf ashtu siç kanë dëshiruar ata, përkundrazi janë ndaluar dhe kanë thënë o musliman ose hyni këtu më kurrë. Ata të cilët e komentojnë mendimin e parë që ka zbrit për të krishterët për shkak të Mesjidul Aqsas dhe prishjes së saj, thonë që Allahu xhallahu ala do i poshtrojë në dynjë kur vjen Imam Mehdiu dhe të çlirojë gjërat në dynjë. Për arsye se kur është prish Mesjidul Aqsa në kohën e Bukhtanasar, nuk është ngrit themelet e saj më derisa ka ardhur Umar ibn Khattabi radhiyallahu ta'ala. Prej asaj kohë kur është prish dhe është rënu dhe i kanë hudhur mbetyrinat në të, nuk është ndërtuar themelet e saj dhe me i bë ibadet Allahu xhallahu ala derisa ka ardhur Umar ibn Khattabi dhe ka shliruar Kudsin dhe i është bë ibadet Allahut azza wa jall. Dërket ulema e Islamit, ata të cilët thonë se tefsiri i këtij ajeti do të thotë për ata të cilët i kanë penguar njerëzit nga Mesjidul Aqsa dhe janë bërë shkak që të rënohen themelet e saj dhe të rënohet dhe të mos i bëjë ibadet Allahut, thotë nuk do shuhen derisa Allah xhallahu ala t'i poshtrojë në dynjë nëpërmjet Imam Mehdiut, ndërsa ata të cilët e komentojnë se është për mushrikët e Mekës, Allah azza wa jall thotë i ka poshtruar dhe nuk munden që të futen më në Mesjidul Haram, por duhet që të jenë besimtar dhe musliman, dhe Allahu xhallahu ala pastaj ia ka caktuar taksa të ndryshme e ahlul kitabit në mënyrë që të jetojnë në harmoni së bashku me besimtarët. Pra ky ajet të dashur vëllezër, neve si musliman ne i hap syt mirë që kur të jenë çështjet për xhamia, neve me qenë njerëz besimtar që ja kemë frikën Allahut, që ndihmojmë që të ngritet një shtëpi e Zotit, që të bëhet ibadet Allahut azza wa jall, t'ia lehtësojmë njerëzve shkurjen në namaz me xhamat dhe jo t'i ndalojmë të tjerë të shkojnë në namaz me xhamat, duke i etiketuar njerëzit me etiketime të ndryshme, mos shko te ai sa është me filanin, mos shko te ky sa është me alanin, por ne t'i ndjekmi vetëm xhamiat e Zotit xhalla xhelalu. T'i bëjmë ibadet Allahut azza wa jall, t'i bëjmë tasbih Zotit dhe namaz në mënyrë që të jemi për atyre besimtarëve që janë innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika kana min al-muhtadin. Allah azza wa jall thot, jemi për atyre që i mbikëqyrin xhamiat, që besojnë Allahun, që besojnë ditën e gjykimit, që falen namazin, që dhanë zakatin, që nuk ja kanë frikën vetëm se Allahu azza wa jall, ulaika thot Zoti, këta janë ata e yakuna min al-muhtadin, janë të udhëzuarit në rrugën e Zotit xhallahu ala, duke lutur Allahun që të jenë prej tyre dhe jo prej këtyre kategorive të cilët i pengojnë xhamiat e Zotit dhe përmendjen e Allahut. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.